nderuar. Në fundin e gushtit të disa viteve më parë, shoqërova vajzën time, Rean, në udhëtimin e saj të regjistrimit në një universitet jashtë vendit. Do t'ishte dhe hera e parë kur do të ndaheshin fizikisht, pas një jete që çdo mëngjes dhe çdo mbrëmje na kishte gjetur bashkë. Mbrëmja e ditës kur vajza hyri bashkë me të tjerët në konvikt, ndërsa unë qëndrova në një dhomë të vogël në hotel, ka qenë mbase më e vështira që kam kaluar. U gdhiva zgjuar prej thetrave të një pasigurie që më merrte frymën. Më dukej sikur nuk kisha bërë mjaftueshëm për atë ditë kur i me bi do kikte nga duart e mia. Sikur nuk ja kisha dhënë gjitha këshillat. Sikur nuk kisha treguar kujdesur për të siguruar se porositë e mia kishin zënë vend. Sikur e kisha lënë betas pa mbrojtur, fillikat, vetëm në rrugët e botës. Orët e natës kaluan mbi rjeshta që i shkruaja, i fshija, i rishkruaja prapë. Mbi letën me raqesh të nënës, me raqesh përshpëritura në veshët e fëmijës, qindra herë qyshte kishte lindur, e deri në atë qast kur ishin ndarë, vetëm para pak orësh dhe Rea, më gjatë se unë. Më kishte përgjatuar se kishte ajo më e rritura mes të dyjave, duke më thënë, rije qetë mam, do jesh krenare gjithnjë për mua. Duke qenë shumë mirënjohëse për ftesën që më keni bërë, nuk gjeta mënyrë më të mirë për ta nisur këtë fjalë time. Se sa të ndaja me ju episodin e mbylljes së kapitullit të parë të jetës me Ti me Di dhe hapjes së një kapitulli të ri, përgjatë cilit jo vetëm kam fituar një shoqe të ngushtë, por dhe kam mundur të shoh për ditë se sa fort e rëndësishme është që ai kapitulli i parë të zhvillohet në dritën e vlerave të marra prej neve vetë nga nëna tona, gjyshet e sotme të vajzave dhe të djemve tanë. Drita atyre vlerave e bën prerjen e nënës dhe të gjyshes, oborin e parë dhe më të pastërtin për rritjen e mendjes dhe të zemrës së një fëmie. Oborin e zërave më të pazëvendësueshëm dhe të shijeve më të paharrueshme. Oborin ku mbillet dhe kultivohet me dashurinë më të thellë, thuaj se gjithçka korret më tutje në rrugën e rritjes dhe të pavarësisë së fëmijëve tanë. Por erdha sot këtu për të ndarë me ju dhe bindjen, se ne, si vajza e gra, na takon që çka kemi marrë dhe dhënë në atë oborin ideal, ku merr trajtat e veta themelore edukata e njeriut, ta përçojmë kudo ku mundemi, e ta mbrojmë si të mundemi kudo herë që e shohim të nevojitet apo të cënohet rreth e rrotull nesh. Piktura e madhe e jetës sonë sot ka gjurmët e punës së admirueshme dhe historinë e suksesit të shumë mësueseve të përkushtuara, mjekeve të devotshme, sipërmarrëseve kurajoze, artisteve të talentuara, eksperteve të ligjit, të ekonomisë, të shkencës dhe pse jo, guximtarëve të politikës, të cilat çdo ditë kanë një betejë dhe sfidë më vete, brenda betejës dhe sfidës së kategorisë së tyre vetëm sepse janë gra. Vetëm sepse janë vajza. Por në të njëjtën pikturë, nuk është as pak e vështirë të gjesh vraga dështimesh të mëdha dhe njolla humbjesh as pak fatale, por jedojes bejes së vlerave, të këputjes së lidhjeve me oborit ideal, prerit të nënës të gjyshes dhe mjedisit të një realiteti ku shpesh e më shpesh harrohet se asnjë mirëqenie e qëndrueshme materiale nuk mund të krijohet në shoqëri duke i braktisur ato vlera dhe lidhje të brendshme. Dhe nuk besoj se mund të lexohen ndryshe përveç se si pasoja të kësaj braktisjeje, në turavrapin për përfitime të shpejta, që padyshim shumë shpejt, e fillon hendekun për ditën më të madhe mes takitës dhe shumicës. Të gjitha shprehjet e shpeshtuara të dhunës fizike apo verbale në harkun e këtyre viteve. Shprehjet përsëritura kaq rëndom, sa tani lajmet e kronikës së zezë nuk bëjnë prej vitesh dallim nga filmat aksion të konsumit përditshëm. Lejone në i të citoj Madeleine Albright kur thot, edhe kur ligjet në letra janë të drejta, realiteti në shtëpi apo në disa komunitete mund mos jetë i tillë. Ka dhunë në familje, vrasje, divorce, martesa të detyruara. Disa këto i quajnë kulturore, unë mendoj se janë kriminale, dhe se cili prej nesh është e detyruar, të kontribuojë në dhënien fund të këtyre situatave. Ka shumë shqetësim sot dhe shumë debat për krizën ekonomike. Kriza
krizën financiare dhe në tërësi, një krizë sistemike e cila rrezikon çdo ditë familjet shqiptare. Të kuptoheni, ky nuk është një shqetësim vetëm në Shqipëri, por thuajse në të gjitha vendet e kontinentit tonë dhe përtejti. Ka që vërtet është kjo sa duket sikur që lajmet dhe debatet e trazuara të të njëjtit vend, kur kalon me pultin e televizionit nga një shtet fqin tek tjetri, apo nga një vend i Bashkimit Evropian tek tjetri. Në brendin e këtij shqetësimi duket sikur vlon një e vërtet e pathon dot deri në fund, por që lidhet me vlerat, me një moment të historisë tonë kur duket sikur e gjithë bota po bëhet më afër se sa një ekran telefoni, ndërkohë që njëkohësisht po lëviz brushtëm në një drejtim të paditur për individin, sidomos për prindin. Dhe me siguri, shumë posaçërisht për nënën, pa llogaritur këtu gjyshet e shkreta që e ndjekin urtësisht të lebetitura gjithë këtë transformim futues. Nuk mund t'i lejoj vetes asnjë nxitim për të thënë gjëra që janë jashtë mundësive të mia. Aq më pak pastaj të nxjerr konkluzione mbi një temë kaq të komplikuar që ka përfshirë shoqërinë, institucionet, politikën në këtë fazë të historisë tonë si banor të kësaj bote, por pikërisht si grua dhe si nën. Nuk besoj se e teproj po të them se kriza jonë, qoftë edhe ajo që është këtu në Shqipëri, është sa ekonomike, aq edhe morale, sa një krizë financash, aq edhe një krizë vlerash, sa një krizë institucioneve, aq edhe një krizë shoqërisë. Sepse unë besoj që nuk ka rritje të qëndrueshme ekonomike nëse liria nuk ka moral të vetin konkurencën, meriton dhe solidaritetin. Nuk ka financa më të forta nëse kush duhet paguaj paguam dhe kush paguam duhet paguaj edhe për ato që nuk paguam. Nuk ka institucione më të dobishme nëse shoqëria nuk e refuzon gjuhën dhe sjelljen paralizuese të urrëties në rast të parë te konsumatorët e debatit dhe të ndërveprimit publik. Sot dhe prej shumë vite çdo kush, pavarësisht moshës, gjinis, dijes apo padijes, pavarësisht çdo përkatësie dhe simpatie politike, i vuan pasojat e gjuhës dhe të sjelljes së urrëties së konsumatorëve të debatit publik, ndeshet dhe mbushet me energji negative që po deformojnë deri në tjetërsim kulturën e bashkëjetesës midis nesh. Shkurajohet deri në humbjen e shpresës dhe adoptohet një kulturë e cinizmi që qehet poshtë çdo qëllim të mirë, në një mjedis që triumfon indiferentizmi dhe që sundisja ndaj gjithçkaje dhe gjithkujt. Është shumë larg meje çdo tundim për t'u dorëzuar të keqes. Apo qoftë edhe për t'u dorëzuar përpara përshkrimit të së keqes si një dominante e patjetërsueshme e realitetit tonë të sotëm, ku në përkëmbën rëndon vlerat e atij obori ideal me të cilën unë e fillova fjalën time. E vërteta është se kur shoh pas, nuk e kam të vështirë të gjej se sa shumë gjëra të mira kanë bërë njerëzit e zakonshëm apo dhe ato të jashtëzakonshëm në këtë vend. Ndërsa kur shoh përballë, kur ju shoh gjitha juve, nuk e kam të vështirë të besoj se me pak më shumë vetdije dhe përpjekjet përbashkët, gratë dhe vajzat e këtij vendi mund të bëjnë për këtë shoqëri ato që nganjëherë duket fatkeqësisht e pamundur, mund t'i japin oborit përbashkët Shqipërisë atë pakës nga drita oborit ideal të prerit të nënës dhe të gjyshes, që lypset për të bërë hopin cilësor në shoqëri, ekonomi, institucione. Mos mallko errësirën, por ndiz një qiri, thoshte nën Tereza. Padyshim, një qiri nuk e mund dot të gjithë errësirën, por na ndihmon të jemi të dobishëm duke mos e shtuar peshën e errësirës me mallkimet tona kundër saj. Jo vetëm kaq, por na ndihmon të kuptojmë se ç'drit mund të bëhet në oborin e madh të Shqipërisë, nëse secili ndes qiririn e vet të vogël të vlerave dhe të mësimeve të marra në oborin ideal të fëmijërisë së vet, në prerin e nënës dhe të gjyshes. Unë uroj që të gjitha ta shijojmë këtë mbrëmje kaq të këndshme. Faleminderit. Zërin nga Rama, rritën Zoja Rama nuk që largoni, pasi kemi dëshirë që të bëjmë një dhuratë në mënyrë që të falenderojmë për pranimin tuaj këtu. Është Centra Kulturore Horizontet e Reja së bashku me bashkëpunëtorët e saj, Universitetin Epoka dhe Kolegjin Turke, që dëshirojmë të japim një falënderimi